supozon që me fermë i korqës qytetarët nisen shpejt, të nisen për para orës 2, le të themi, në mënyrë që të jenë në vëndën e caktuar në kohë për të bashkuar qytetarët tjerë në qarkë i pasanit, cilë të qartësisht këtë pjesë të televizjes e kam shumë më të mbledhur se qytetarët e qarkut Korçës. Megjithatë, fal sensibilizimit të, jo vetëm të degëve të Partisë Demokratike në gjithë qarkun, por edhe të një dëshire të madhe qytetarëve për të shprehur pakënaqësinë e tyre, revoltën e tyre me këto lloj mjetesh dhe me këto lloj formash aksioni të mosbindjes civile, jemi besim plot që ka për të padur pjesëmarrje masive. Okej, okay, duke qëndruar edhe tek shtyrja në kohë. Të shtrija në kohë, zoti Kaso, sa kohë është kërkuar leja për këto tubime dhe këto mosbindje civile? Atëre është lajmëruar policia e shtetit se nuk bëhet fjalë për kërkim leje. Po, dihet po njoftuar, po. Do të zgjasit paktën 3 orë, por mund të zgjasit edhe më shumë, sigurisht varet nga masiviteti i qytetarëve dhe nga dëshira e tyre për të protestuar, por minimalisht një periudhë 3 orëshe. Ky rrethrotullim, kjo lëje, por jo vetëm kjo, gjithë Shqipërinë kam përndruar të blokuar të nesër. Po, zoti Kaso, pa shumë qytetarë mund të thonë, okej, okay, ne do bashkohemi, por duke parë protestën e fundit në Tiranë, u pa një mos rakurdim siç duhet. A keni nxjerrë mësimet paktën për mos qëndruar me minuta të tëra për koordinuar drejtuesit me atë çfarë do ndodhin, çfarë do bëhet hapi radhës? Pra, është rregulluar ky problem paktën që u evidentua në protestën e fundit? Atëherë, protesta e fundit, sikundër protestat tjera të këtij lloji, ka një dinamik të caktuar, siç e kishte edhe protesta e kaluar. Kjo ka një dinamik krejt të ndryshme, pra lidhet më shumë me qëndrueshmërinë dhe me përballjen në një pozicion të caktuar se sa atë lloj lëvizje dinamike që pati protesta e kaluar. Sigurisht çdo lloj proteste ne na shërben për të nxjerrë mësimet tona dhe për të bërë të mundur që protestat e ardhshme të mos zguhen nga ato defekte, të cilat një pjesë ra në sy, një pjesë nuk ra në sy të protestës kaluar. Gjithsesi do bëjmë më të mirën tonë që protesta të zhvillohet, le të themi, me duke arritur atë qëllim për cilin u shpirë, pra për të protestuar dhe për të shprehur mosbindjen tonë me gjendjen dramatike të demokracisë në vend për fat keq, por brenda rregullave të gjithë pranuara të një demokracie funksionale. Zoti Kaso, dhe duke u ndalur tek qytetarët, të cilët ndoshta mund të ndjehen të revoltuar nga ky bllokim, çfarë mesazhi keni për ata qytetarë që nuk do të bashkohen, por që do të jenë trafik? Atëherë, është e parashikueshme që një pjesë e qytetarëve ndoshta mund të shkaktohet një lloj bezdije nga bllokimi i akseve rrugore për një kohë të gjatë. Ftesa jone e parë për qytetarët është na bashkohen, sepse protesta ka si qëllim ndërgjegjësimin e gjithë faktorëve në vend, dhe mbi gjitha masës madhe të qytetarëve, por si dhe të faktorit ndërkombëtar lidhur me atë që duhet të jetë një zgjidhje politike që t'i japë mundësi shqiptarëve që mbas më shumë se një dekade të votojnë të lirë dhe të zgjedhin qeverinë e tyre me votë të lirë. Siç për fat keq nuk po ndodh për të paktën një dekade. Qëllimi i protestës dhe objektivi i protestës është të lehtësojmë jetën qytetarëve, jo të vështirësojmë ato, pavarësisht se në një kohë të shkurtër, pra brenda disa orëve që do zhvillohet protesta, vështirësitë janë të pashmangshme. Thirrja jonë e parë për ta është që të na bashkohen dhe të jemi sa më masiv për të treguar kështu qeverisë, majorancës, që ne jemi shumë dhe jemi shumë që nuk pajtohemi me këtë situatë dhe nuk bëjmë dakord. Prandaj ka ardhur koha për një zgjidhje. Së dyti, për ata qytetarë të cilët një arsye më të fundit për i cilve frika dhe presioni dhe shantazhi që kjo qeveri dhe kjo majorantë aplikojnë me zemërgjërsi, nuk mundet na bashkohen, u bëjmë thirrje që të evitojnë vizjen për sa tjetë mundur përveç rasteve të urgjensës. Pra, kush nuk e ka absolutisht të domosdoshme për të lëvizur dhe zgjedh që të mos i bashkohet protestës tonë qytetarë, të paktën t'ia kursej vetes një blokim, le të themi, për disa orë. Zoti Kaso, dhe në fund, a do ketë pankarta, ku do fokusohet mesazhet kryesore tek lirimi i Berishës, i Metës, i Salianit, ku do të cilat do jenë mesazhet që do kenë pankarta protestuesit? Apo nuk do të ketë asnjë mesazh, do të jenë thjesht do qëndrojnë në rrugë? Sigurisht do të ketë edhe pankarta sensibilizuese, të cilat do të bëjnë me dije kujto që ndjek protestën, sigurisht nëpërmjet juve, nëpërmjet mjeteve të komunikimit, qëllimin dhe objektivat e
aksionit që ne kemi nisë për kohës për atë mos bindjes civile, si që shtë ajo për qeverin teknike, por palën minja sigurisht denoncimin e sulmit pa shembull që po i bëhet opozitës në përmjet mjeteve të drejtësisë, në përmjet të arestimit dhe mbajtjes peng, që kemi thënë pa proces, pa gjyqë, akoma pa vendim, të liderve kryesor të opozitës dhe të deputetit italian. Zotë Kaso, shumë faleminderit. Kënaqësi do kisha në këtë bisedë, juroj punë të mbarë dhe vlerësoj shumë dhe një herë që gjetën kohë për të qenë pak minuta, se e di që agjenda është shumë e ngjeshur. Ju falenderoj. Faleminderit shumë zotë Ivi Kaso.